impuluar me male derisa rrethon liçenin, fshati Orllan konsiderohet ndër më i veçantë në territorin e komunës së Podujevës. Pavarësisht natyrës mahnitëse e infrastrukturës dhe disa institucioneve, Orllani nuk po i shpëton braktisjes nga banorët. Ndryshimet në këtë fshat, vit pas viti i ka përjetuar Gani Haliti, tashmë 70 vjeçar. Buz liçenit, në najrin e pasër të pishave, Gani u kujton fëmirin e ti. Ku i mallëngjyer, thot se ka vetëm një kujtim që i bie ndërmend nga nëna e ti. Nonën e kom pas pe Grashitë në Prishtinë, 5000 me kon 3 motra, 2 vllazni. Nona motrën madh vojnën e ka dhënë djep, matë modhën e kemi dhënë 12 vjetë, që ka dhënë. Edhe u dek, baba s'u martu më kur heq, edhe që ashtu motrat kanë gatua, e modhë ja martua, e dyta i bone vjetë më martua, dherë që u bone anë rrita më martua, e s'u martu heq, ta ne jo martua shkenë Prishtinë, u ne jo martua, kejtë e moj meni ere, me baba një me shku pej këtu që të kërë konë, u konë të kërë konë të atje. U konë u dhe kësa dhe mjetis dhe liceni, e dashëm të zhiti për të atje, me kije, me kërë, me shku në Prishtinë të dojtë, në Grashtitë. Atër konë Grashtitë Prishtinë, këtu e dhe zhra një me shku e komë. Qa të remoj në menë, pos njere, në mundën, se gjo. Pa e zhoja për të ore, djetë, që vre. Aja konë Grashtitë, Prishtinë, pej Prishtinë, të më vërtu me bobën tem, apo njën. Ka loc, ka spelo, ka moj gjo, ka mjil, ka për të mërën ketë me krovë dhe këtë njerë kanë marrua, jo qeropa, jo gjampire, jo... Ka të nore, zopi. Po, u kone i farë jetë. E sa i përket babajt, Gani u thot sa i ka qenë mjaft i rept. Bo, bërën me mirë, kun posë, po kun pak nervës. Se kun pak, s'kemi gozuet, cik me bo. Ajde dhe vire s'ka ndesht. Qështu, me bo probleme. Ja. Vesh një të kakshu që shto e ke ditë mirë që ja gabove, ja nalo. Shilë, më ka thonë shilë. Po në ha probleme nuk duhe. Hajni, flishni, nuk duhe. Tri mëte e në rritë, pa asë një gabim, pa asë një minus, jënë martua, tri jatë. E Ganiu kujton edhe kohën si 18 vjeqarë që u martua. A i thotë se asë njëherë nuk kam pasur probleme si qëfë. Madje, a i thot se gruaja e ti ka qenë aqë zonja sa prej punëve të saj me bylmet në të kaluarën kanë fituar shumë të maj me parash. Jo, vëllohë me mësit se kom gjithë asë kur, po se kom dhejë që a ditë që orë me kërtë kuqë, me kërë me kualë, me traktorë, adin, që në konë të kërëtim ljuta. E që ashtu? Sot për një edhe për rrimë të, edhe për redytrujet me të, edhe për merë, edhe për prishën. Që ashtu? Unë e problem s'kom posë kur heqë. Asë me thmi, asë me bob, asë me musafer, asë me qëmënën, me fjënë dhe në vje, ma ka rrujtë shpinë si ku dhjëllë që është. Po nënë, apo një neje halash, ndimi, shami, jo, salama di këtë më dole më diriguë në për, a për njën, ti bërë në sopë, shtatë cu për lëpi këmë posë ma shlufte. Këti kam jelë me dërë, dhe që këmë lëmë masinën, e kashi tomel, e djath, e mozë, që bërë në sopë zdo mujë në dirke ka 300-400 euro. Edhe hongësha vetë me thmi këtë, kom që qka desha. Qështu. Të ne kanë marru gjampira mikrobë, za gjilpon, atë e tash pëshe vetë. Ujtë e volë, rryma po, shpëriti po, për një në jo, jënë desene tash shumë ma letën. Mirë po sot Ganiu nuk duke të jetë edhe aq i kënaqur me jetën dhe shoqëri. Lezet ka posë të nërë më shumë, se kur e shku musafir dikon, ta ka qitë një kredon të grytë. Ta ka qitë saba një shërbet me shiqere, e ke qunë honë. Unë ka qitë shërbet saba. Unë ka qitë kredon të grytë. Sot dja prej një këngë, ja qëtë nuk thëtë zotë e lotë bërqet. Jo, po thëtë vete honën e bëdenë. Se s'kem na, s'kem kur farë vitaminës nuk kem na. Pse jemi mush haram. Hanë bukë kur nuk thëtë bismillah. Qëtë ha bukë, nuk i doa duhet heqë. Nuk thëtë kur zotë e të folë. Po nën me haram, pos amunët qëto, një vyëft, ka me ta morë. Qështu, të njëherë e ku në fukare, i ka në mukatune, e ka në maru shpinë, e ka pos deken, e ka pos dreken, e ka pos shku kërshie, i ka në muë. Mulje se, sëd, se ku në pola, pos amunët me të shkinë. E në këtë fshat, gjendet diçka që për banorët konsiderohet me vlerë dhe e veçantë. Në fshat gjendet Lisi Binjak, si që quajnë fshatarët.
Ganiu me pak fjalë na tregon për historinë e këtij lise. Unë jam e lindur masi ti bregu qatë nalt. Ne, është ulla që ka për blot dhe për me tërgat, ulla e mosh me këtë një qënen. E këtu i kumrujt dhet, lot, qëtu, këtu edhe këtë një shpatit. Këtu u kona i plepi atë, edhe e koni gjonë, mrena koni zgarë. Kishe mujt me hi atë, edhe më unjë 2-3 vetë, me nejtë me bulaf, ja me honë rëbuk të, qa që konë, akolla konë ishnu, është i fortë. Edhe atë, këtu në konë një sërbu, konë këtu, një farë gjura, e ka posha dhe të ukën e këta keto ty në, të veç e kanë shqit. Edhe, i lëshën bletë ati, edhe i ike vjen e hinë këtu në zgërët plepit. Edhe i vjen të nej, e tu të mua, për njën më nëzirë ato me tim bletën me shtinë këshqiqe, e mërë bletën shkon, po atë droni i kalë të i terun, edhe u kalë. Muna me shuk, heqë edhe u kalë ketë edhe urzua u asi. Kë, unë se moj men heqë, peqo moj men, peqo i këmë ujë gjonë asi, këto e moj men qështu trashë. Qështu. A i ka 100 vjetë, a 150, kush nuk e dinë. Kë e kanë motë dikush, u konë për 4-5 vjetë e kanë motë të kula, 7 pashë, qështu kolë kolë, e gjysë, është i trashë. Po që kemë kërpushtë të kësha mushë të shpia me morë metrën, ja panë të liken, e me motë. Qështu. Këtu ka ne gjoja në mrezë për fundë dhe vetë, këpë dhe ma se. Rej ka që sajde, vinë hodhë ku e kontrolonë këshyrin, që si lise nuk mund me posë kërkën Kosovë. Po do të marë me vizitue, do të marë me shtrullën pe që aty deri qëto, për një nja. E më në unë e kosha me këshyrë, tëre. Rrymën pe orlone e për ma zëbë, edhe ko përpjet e kanë morë të nërë me bandera mollit. E kanë lidhë rrymën, e që sot hadeo rrymë atere, edhe u dhe në mendreq, edhe përdo më mendreq këto, jo do mullijet mëqme, jo do gjamia, jo do ura, jo do shpjat mëqme që në do tyre. Që këtë në oda aty në konë parlament, këtë njëra në oda të më e kanë mëqme ndjedhje katune, apo një në jo. E me mojt dhe bërë, me mojt një farë histori, me bu një farë, pak, mus me lonë 30 këtë bu dollë veç, telefona. Po me në qëre, qështu konë, qëtu konë, qërë kjo, qërë farë shpije, qërë farë ure, qërë farë gjamije, qërë farë përdo në kroni, qeshmen, përdo në ketë ato. E shkurt lesh në donë së përpunojnë. E derisa ditët i kalonë në fshatin e ti, me punë të ndryshme, Gani nuk e lepa i përcjellur edhe zhvillimet politike në vend. Madje, a i ka kritika për politikanë tanë? Nuk e di. Kalaj nuk e ka. Qështu. Se ta shekta nërmi vjetu ka hidreqi. Do në bërgë, do nena, do kënena, dhe si e Allah e mundet. Veç, ka thonë, këto mledhje, ka thonë këtë nere. Lutë e atretë botënurë, ka thonë, ka më vëzë, diku një mledhje, ka më kërësit një alti, pam, pam, që aty ka më kohë lutë e atretë botënurë, edhe kosh më me metë i gjollë, ja. I zëti shpisë, kër i ka një zëtë të palëpë, kër në me në gjitë komunën, që e në caba. E këshyrësit e alio për pridjove, që aje bolja, në gjithë e komunën që asoj. Këtu ja pëhin me pare, ja me të njëvshëm, ja me të fort, edhe që. Në anën tjetër, derisa shqetson largimi i rinis, a i prap u jep të drejt për një gjëtë të tilë. Nesë arë shuën vizat. Asë një djollë të ri që të në Kosovë s'ki me posë. Këtu në Kosovë, mas lute, kanë rënua, kanë jetu e gjinja me malë. Kanë prej malë, kanë shqitë, jënë bojdore. Ta është edhe malë ju prej, që që shumë e tje, këtë malë quba, tje, këtë këtë ku konë malë malë, e kanë prej, kanë shqitë, ta është punë në kohë. Tu ka mushë e reglia, firmat i kanë pshelë, edhe, që kimi thonë? Do të në shkafsh edhe më së këthëpsh. Sko që ka lipë mo. Jënë bojdje dhe të rika 30 vjetë, 40 pa martuhiq. Që i ka të në mjetë qashtu fjetë, në fjetë pa i ka posë, se di sot do i ka posë 5-6 dëgujën e për teren. Ka morë madhë, ka në shqitë, në bojdori, propëti ka shqitë dru, ka shqitë ljupë, ka shqitë veqë. Ka purtë, gli, qako një senë, dru, shliperat për prukët vëzit, i ka në shqitë që atë. Për e gjami që atë u konë pazari, i marshin pare që atë, deshin haqë, hangshin, pishin, pagushin, bërqet shtetit, hojgjës, thmin shkollë, kur s'kanë posë problem për kuqeqë. Sëd, pishe vetë. Qmime të në shku në honë, asko inspeksi,
asko gjëndi, qka duhet, bo, vesh tini t'i këtu 100 euro në gjep, hajtë, hajtë, hajtë. A i nuk la pa kritikua rinin e ditëve të sotme, e kjo për disa arsye. Qysh mi mojtë e sa t'gruan në gruani, kur si e t'gruan mi mojtë veten? Pishe vetë, mas mirëtja? Nuk di, mas mirëtja, i lume e i lume që su martu heq, e s'ko s'mi heq, edhe desni sa te porra. Se valohet biloa për 700 mëso në Shqipni, a keni lojme t'mirë për Shqipni? Qashën Kosovë, po t'hopta i kanë. Të ga rinjet, shpesat i ka t'hopta. Qështë, se këtë nej ka bo 20 vjetë fëmija, u hinë punë, e ka morë rëgën, ka bo thmi, ka bo shpi, ka qo jetë, ka posë pushimin, festen, atin sëtë 30 vjetë, 40 vjetë, qikat pa martu heqë. Djelë që ashtu. Por më ashpër, a i kritikon vajzat. Jo, ty ju më përkanë qëpës për i mërë kërkurse, a i do si gërë me, do të më mojtë. Qështu, do të më bleveshen, e mothe, hene, e pine, bo njesra beba, do të më këshyre. Kur shkënër mas mirë, tja më në din. Qyë që jam mas mirë, tja këtë në bu, ku. Po dole se në metë, të nere, mërshin sa dhe shkinat pa martu heqë, të shen ku, bile që kë gjura, këtu i ka posë 3-4 qika, të shen beten qika dhe gjurës pa u martu e. Ani, e ta shen mjetë të urat, pëse qashtu? Në atë e nditën, kush nuk e di ku përshko të këpërshkon, anë kofë, anë muzikë, anë ndete, anë rësomës edhe, qështu, ditën e mirë. Ndete, do të me shku me burtë vetën, me shku me burtë vetën me nonë. Jo mos me ditë me kush kë heqëta, të shkoja, kush këja, me kopër rëna. Djetë ma betej. Jojo në vrotë demokracia nuk e kështu, do të me martu si njeri, me martu me legjë, do të me martu për tonë me rahatue, e me bosmi, e me boshpi, e me pos gruja fjollën fjollë, e burri burr, e mës me dollë, gruja mës me përshkevela fidon ven, nuk e di ku është heqë, burri përshkevela fidon, nuk e di ku është heqë, dhe atë ma betej, po që po thome? Hej, kemi marue, të njëra të kemi marue si Grçka, për Greqin, e na. Ne jemi i në Evropë, këtë salamadi. Jatë ma betë. Nuk e di, jo. Këtë në herë, ka pos jetë, ka pos gëzim, me nëjtë me këshi, e me dojë, e me vlo, e me mutër, e me nonë, e me më këtë. Sëtë, pisheve theshin këtë në herë, Gjermantë nuk përdojshin musafere. Na ja shkum Gjermanëve. Qështu. Pos me qëta telefona, këtë shkësh musafirë, veç në të telefonë që atë vërë. Tuti Ganio thot se nuk po respektohen asë musafirin në mënyrë të duhur, madja i thot se edhe dasmat më nuk janë të gëzueshme si më herët. Pa e ty për në përshkoj musafirë kërkon, heq, musafirë shpiteme jam, po hoa, po pi, po rrje, ditën e mirë, po është në dekë shkoj, dorësëm në i venë që së boqorë, pashko se ty për shkoj kërkuna, heq, s'ki që shkon, se sot kush kështet, erë me hongërë, më bu një kohërë, anë e në këtërë, s'po dojë sot musafirë, pa i firë që ta familje ngushtë, e mori në ngusën, dë në orën Vërzhan, dë në Batlov, dë në Arlan, kush ka nusja të shpia, fika dhe vetën me 2-3 kushe. A këtë në ka posë dorësëm, ka posë nirkë, dorësëm e të në bojë, tete në hongërë kulloqë i nusës, të shtunën në shkua, kanë hongërë dorë kërëshit, të dilën një qua kanë hongërë një shkua apet, kanë hongërë kaftjallë, kanë nejtë, kanë hongërë silë, një shkua kanë morë nusën, një orë me nusë e këtë kërëshit në u datë mërëna, kanë hongërë dorëkë, u dha morë pashë natën e mirë, te je i thiru njesën kulesh nusës, aja familja ngushtë. Jo në thirë, tak. Ata atjerë të dha morë natën e mirë, fale me nërështë një shkuë, njesët të ordhë. Silla e kanë hongë kulesin e nusës, aty kanë hongë bakshishtë e dikur shka pak. Pa pora diqka, u dha morë për hajkët, në dha morë për hajkët, edhe u di që u morë nusës. Sëdë, kuqeq. Që s'ka ku në ebetu shpesën, si a bukush bukën. Asja dhe gruja, asja dhe vlovë, asja që hajtë atjetë. Që atë e hani gullash atë asje dhe edhe që atë një sërkët falëse dhe hajtë la morë paqë. A këtë në e kanë gatu dhe këtë kanë gatu bukën me gro. E kanë bo qërbën me kazonë atë vizije burrat. Me anë, me fjëndën fje dhe e sënë bukore dhe kanë bo dorsë më dorsë. Mësët, shko që atë të gjulli gullash në kofë, një sërkët që atë të leja një shqiv me ujë. Dash hen, dash pijen, dash bo qka duash. Jo, bje, jo. Heq, musafir, moskoas, dorësë, mas heq, gjithë ditë ma kreqë. Shqiptari shtetë, ma gjupe, ëtë s'ka po s'kur. A njeve. Uvojt në hoqë tuta, në hoqë dhe naj.
Na hangëdhesim, me vaznie, me kojshie, me fjëndën fje, me flisnie, me groje, me qike, me fjëndën fje, ne ka hangëdhesi, Allah e botaj. Bota është të morë në asjat njeve. Ishtu. Kod shkoj tjera shtete, shkoj një bjën fejnë aty, ne ka 50 euro pantel të qkym. Të hangë të dreqit, të hangë të me bob e me nëmë. Dhe në pazort, ketë, të lëllëllëllëllëllëllë, kishë më që kaqë. O, të hangë të dreqit, o, qyqe. Oj, qyqe, ljopa, ljopi, ka bishën e mdo vetën këtu i ha dreqit, të cilët dënë cëllak, me vasip të hongë të dreqit, me bobë e me nëmë. Rëplani, rëplan pejk, tu shkën Amerike, kur të vje stacionin, nore zhrypa atë, edhe këtu, dhe po zikur në stanit. Së po mërë kelkush, po së mërë kërkush, jo. Do të mi mojt vetën, mi rujt vetën, mi zhip, mi vesh vetën, mi mshirë gojnë, mos me furë qka, mos me posi kërë gjup. Me kesh hallë kërë gjurë në se marrë se që për veshën femën atë unë e qysh për dollin gjote. Më pusi me thonë të marrë të më e vetën. A i dhe marrë për bobe dhe për nëune, se dhe mu për asje. Për vlabre për. Kemi marrua. Heq, për do të mirë me mojtë vetën, me mojtë trupin tonë, veshën, mathën, fjallën, për një në jo. Mos me kesh halku me ty. Nese më më forë se adime që për bi fjalla. Me ditë që ka me vesh, me ditë që ka me full, me ditë ku me shkue, me ko për jetë, sëtë. Nuk e di, jo, nuk e di. Nuk e di, për që shto, me thonë, për shëhë jeshillak, ja mirë, jo. Ka liri, është dojdore mirë, vesh po, moth po, kerre, shtruj, mlluj, televizora, telefona, po me mojt vetën që shorani. Veshëm matët, tap, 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 tap.